Në balladin e kongreseve, Zelenski ka mbajtur një fjalim së bashku me kryeministrin Rama, ka folur sigurisht për luftën në Ukrainë, për agresionin rus, për ndihmën që i duhet në këto momente të vështira. Për të bërë një përmbledhje të gjithë mesazheve që janë dërguar sot nga kryeqyteti, nga Tirana, do të kemi një komunikim të drejtë për drejtë me Ardit Hoxhën, gazetar Euronews. Ardit, të përshëndes. Që gjithë ditës ke ndjekur nga afër sot samitin e Ukrainës, siç e thashë edhe pak më parë, ka pasur fjalime nga ana e Zelenskit dhe Ramës. Nëse do të bënim një përmbledhje me mesazhet më të rëndësishme. Po, në fakt janë disa pikat në të cilat si kryeministri Rama, por edhe presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelenski u ndalën si gjatë fjalës që patën në tryezën e përbashkët, në tryezën e samitit të ditës së sotme, por edhe në konferencën e përbashkët që mbajtën me gazetarët në përmbyllje pra të kësaj dite të sotme. Fillimisht kryeministri Rama e cilësoi mjaft të rëndësishme që gjithë Europa, Ballkani Perëndimor dhe të gjitha vendet të bashkohen dhe të japin ndihmën ndaj Ukrainës në mënyrë që Kievi zyrtar të arritë të dalë triumfues përballë Rusisë. Pasi në të kundërt, sipas kryeministrit Rama, do të ishte mjaft e vështirë dhe thuajse e papërballueshme për Europën nëse Moska zyrtare, pra Putini, do të arrinte të dilte, do dilte triumfues në këtë betejë. Sipas kryeministrit Rama, si në të fjalën që mbajti në tryezën e samitit, por edhe në konferencën e përbashkët, e ardhmja si e Ukrainës, por edhe Shqipërisë dhe të gjitha vendeve të Ballkanit Perëndimor është në Bashkimin Evropian dhe për këtë të ardhme, sipas tij do duhet të punojnë të gjithë së bashku. Duke cituar atë që tha kryeministri Rama që nëse për të shkaktuar një luftë apo për të hapur një konflikt mjafton edhe një person jo normal apo me dëshira negative për ta risjellë paqen, duhet që të punojnë të gjithë së bashku në mënyrë që më pas ajo të gëzohet nga të gjithë brezat e mëpasshëm. Gjithashtu zoti Rama nënvizoi rrezikun real për Ballkanin Perëndimor nëse Rusia do të dalë triumfuese në luftën që ka nisur prej më shumë se 2 vitesh në Ukrainë, dhe sipas tij jo vetëm Ballkani, por edhe pika të nxehta, rajonet e tjera të Europës rrezikohen nga një agresion rus, i cili ndoshta mund të mos jetë i njëjtë si ai që është duke ndodhur prej më shumë se 2 vitesh në Ukrainë, por në forma dhe përmbajtje të ndryshme do e cënoj jetën normale të këtyre vendeve që sipas zotit Rama janë në hartën e rrezikut. Ndërkohë, nga ana tjetër, zoti Zelenski në fjalën e tij u ndal nëse do e ndaja në 3 pika kryesore. Fillimisht ai nënvizoi nevojën mjaft të madhe të Ukrainës për armatime, armatime të cilat sipas tij do duhet të mbërrin në kohë, dhe për këtë kërkoi ndihmën të Shqipërisë dhe të gjitha vendeve të Europës. Madje në këtë pikë hodhi idenë e bashkëprodhimit të armatimeve të cilat më pas mund të përdoren në frontin Ukrainas kundër agresionit rus. Pikën tjetër, zoti Zelenski e kishte në faktin kur nënvizoi nevojën për mbështetje financiare për të përballuar kostot mjaft të larta të luftës edhe të konfliktit që jo vetëm duhen për të përballuar, po themi, gjithë betejën në front, por edhe goditjen mjaft të fortë që ka psuar ekonomia ukrainase përgjatë këtyre dy viteve luftë. Gjithashtu, një pikë tjetër mjaft të rëndësishme që zoti Zelenski u ndal veçanërisht gjatë fjalës së tij në konferencën me gazetarët, ishte sulmi apo cilësimet dhe etiketimet mjaft të forta që ka bërë ndaj presidentit rus Vladimir Putin, duke e krahasuar atë me Adolf Hitlerin, dhe sipas tij presidenti rus aktualisht nuk është gjë tjetër verse një person që do të shkaktoj trazira dhe ta mbaj në tension gjithë Europën dhe veçanërisht rajonet të caktuara të saj. Pra, si pas zotit Zelenski, destabilizimi i rajoneve të ndryshme të Europës është në interesin rus.
Këto ishin pak a shumë çështje dhe pikat kryesore që u trajtuan Ilir gjatë, po themi, këtyre dy fjalëve si të zotit Rama dhe të zotit Zelenski në, po themi, dy daljet që patën sot, si në tryezë dhe më pas në konferencë. Aktualisht të dy janë duke drekuar në një nga restorantet e Tiranës dhe me njëherë pas drekës, zotit Zelenski do t'i drejtohet aeroportit të Rinasit për të rikthyer në Ukrainë. Ndërkohë që në Tiranë do të vazhdojë dita e dytë e samitit, por këtë herë me fokus Ballkanin Perëndimor. Po, Ardit, ndërkohë çfarë ndodhi për me deklaratën, të cilat të gjithë pjesëmarrësit, vendet pjesëmarrëse në këtë samit do të nënshkruanin kundër Rusisë. Ka pasur pretendime nga ana e presidentit Vučić, i cili në fakt gjatë këtij samiti ka zgjedhur që t'i drejtohet vetëm mediave të vendit të tij, aty ku ka shpalosur gjithashtu edhe pretendimet për sa i përket tre pikave të kësaj deklarate. Sanksionet për Federatën Ruse duhet të ndryshohen në këtë deklarat, ka thënë ai, ndikimi malinj Federatës Ruse në vendet e rajonit dhe gjithashtu të cilësohet Ballkan, jo vendet e rajonit, natyrshëm sepse Serbia nuk nje Kosovën. Cila nga këto pika është ndryshuar? Në fakt, duhet ta theksoj, Ilir, se në të dyja prononcimet dhe ndalesat për mediat, zoti Vučić, jo vetëm që ka folur për mediat serbe, por ka folur gjatë gjithë kohës në serbisht duke mos pranuar pyetjet, po themi, apo duke mos ju përgjigjur në anglisht pyetjeve që ju drejtuan nga gazetarët, jo vetëm ata shqiptar, por edhe të vendeve të ndryshme që kishin mbërritur gjatë ditës së sotme në Tiranë. Ndërkohë sa i takon tre pikave që ti theksove që ishin kërkesat e Vučić për të ndryshuar në deklarat, nga të cilat vetëm dy janë pranuar. Në fakt, është hequr tokë fjalëshin ndikimi malinjë Federatës Ruse në vendet e rajonit dhe gjithashtu nuk ka pasur një numërim të vendeve të Ballkanit Perëndimor, pasi pak a shumë kjo ka qenë dhe kërkesa dhe arsyeja kërkesës së Serbisë që të mos kishte një numërim të shteteve, por ka pasur një renditje të liderëve të vendeve që firmosën, duke nisur që nga kryetaria e Këshillit të Ministrave të Bosnjë-Hercegovinës, dhe më pas presidentja e Kosovës, por nëse do të ndalemi dhe ta shohim deklaratën, në asnjë moment të gjithë krerët e shtetit që kanë firmosur nuk cilësohen, pra nuk cilësohet presidentja e Kosovës në letër si presidentja e Kosovës Vjosa Osmani, por vetëm presidentja Vjosa Osmani dhe në këtë pik mund të cilësohet dhe si një kërkesë e përmbushur ose një kërkesë e plotësuar ndaj zotit Vučić kjo pik. Siç e thash, edhe pika tjetër e ndikimit malinj është hequr dhe ajo që ka mbetur e pandryshuar, pra kërkesë e paplotësuar ndaj Vučić, ka qenë sanksionet për Federatën Ruse. Po, Ardit, faleminderit.